Presidenti Trump mes 10 udhëheqësve botror në ceremonitë e 100 vjetorit përfundimit të luftës së parë botërore në Paris. Shkon në 25 numri i viktimave nga zjarret në Kaliforni. Në Florida fillon rinumërimi i votave në zgjedhjet e kontestuara për në Senat dhe për guvernator. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari. Jam Rudina Dervishi. Në këtë emision do të ndiqni një reportazh nga New Yorku mbi ceremoninë e riadhëzimit të eshtrave të mitat frashit në Shqipëri. Etika në sistemin e arsimit në Shqipëri do të jetë tema e një kronike sonte nga Tirana. Presidenti Donald Trump nderoi sot trupat amerikane, franceze dhe të aleatëve të tjerë që humbën jetën gjatë luftës së parë botërore. Ai foli gjatë një vizite në varezat dhe memorialin amerikan Orën pranë Parisit në prag të ditës së veteranëve përpara se të kthehet në Washington DC. Më shumë se 1500 amerikanë që vdiqën gjatë luftës janë barozur në këto vareza. Presidenti Trump është kritikuar që nuk shkoi për të vizituar një varezë tjetër amerikane pranë Parisit të shtunën. Moti me shi nuk lejoi udhëtimin me helikopter që ishte planifikuar dhe vizita u anullua. Presidenti Trump ishte ndër udhëheqësit botror që morën pjesë në ceremoninë organizuar në Paris për shënuar 100 vjetorin e luftës së parë botërore. Sot, në fjalën e tij, presidenti francez Emmanuel Macron troqi vëmendjen tek rreziku i rikthimit të nacionalizmit dhe bëri thirrje për ruajtjen e trashëgimisë së paqes së vulosur me gjakun e të rënëve. Gjashtëdhjetë kryetarë shtetesh dhe qeverish u mblodhën sot në një ceremoni tek varri i ushtarit të panjohur, një simbol i sakrificës së miliona njerëzve që vdiqën gjatë viteve 1914-1918. Ceremonitë filluan në orën e saktë kur 100 vjet më parë, më 11 nëntor 1918, pushuan armët e luftës në Francën perëndimore. Udhëheqësit e shumicës së vendeve që dërguan ushtarë në frontin e perëndimit, ndërta edhe presidenti amerikan Donald Trump, qëndruan në heshtje për të nderuar sakrificën e të rënëve. Asnjë ushtar që mori pjesë në luftën e parë botërore nuk jeton më sot. Në atë kohë ajo quhet lufta që do të jepte fund të gjitha luftrave, por konflikti global shpërtheu sërish vetëm 20 vjet më pas, me viktima dhe dëme të paprecedenta. Presidenti Macron foli për sakrificat e një shekulli më parë gjatë 4 viteve të masakrës në Evropë. Ai u bëri thirrje udhëheqësve të botës të bashkohen në luftën për paqen. Additionnons nos espoirs au lieu d'opposer nos peurs. Ensemble, nous pouvons conjurer ces menaces. Le të ndërtojmë shpresat tona dhe jo frikën ndaj njëri tjetrit. Së bashku ne mund të shmangim kërcënimet, spektrin e ngrohjes globale, varfërisë, urisë, sëmundjeve, pabarazisë dhe ignorancës. Ne jemi angazhuar në këtë luftë dhe mund ta fitojmë atë. Le ta ndjekim këtë rrugë sepse fitoria është e mundur. Poursuivons-le, car la victoire est possible. Ndërsa u pa të shtrëngonte duart me presidentin rus Vladimir Putin gjatë ceremonisë, presidenti Trump anulloi një vizitë planifikuar për ditën e djeshme në një varrezë ushtarakësh amerikan pranë Parisit. Në një deklaratë të Shtëpisë së Bardhë thuhet se vizita u anullua për shkak të vështirësive logjistike të shkaktuara prej kushteve të motit. Pati kritika në mediat sociale që presidenti Trump qëndroi në Paris pa planifikuar aktivitete të mëtejshme, ndërkohë që transmetoheshin pamje gjatë ditës të presidentit francez Emmanuel Macron dhe kancelares gjermane Angela Merkel në vendin ku aleatët fitimtarë dhe Gjermania humbse nënshkruan marrëveshjen që i dha fund luftës. Në ceremonitë e fundit të luftës së parë botërore morën pjesë edhe udhëheqës të Ballkanit. Korrespondenti i Zërit Amerikës Besim Abazi njofton nga Parisi. Njëqind vjet më parë, Ballkani ishte skenë për plasjeve të fuqive të bllokut dhe antarëve të Antantes dhe fundi i luftës çoi në rivizatim kufish në zonë. Njëqind vjet pas luftës së parë botërore, udhëheqësit e vendeve të Ballkanit ishin në mesin e udhëheqësit botëror në Paris, por me vete bartin ende mospajtime të thella që përcillen me fjalë të ashpra, akuza e ndonjëherë edhe bringëllimarrësh.
Në mesin e pjesëmarrësve në ceremonitë në Paris ishin edhe presidenti i Kosovës Hashim Thaçi dhe ai i Serbisë Aleksandar Vučić, të cilët vetëm 2 ditë më parë dështuan të shënojnë ndonjë përparim në bisedimet e ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian. Të dy ata morën pjesën e darkën së shtunës organizuar nga presidenti francez Emmanuel Macron. Ata shtrënguan duart me njëri tjetrin, por nuk ka pasur ndonjë bashkëbisedim të gjatë ndërmjet tyre, ndonse ishte paralajmëruar mundësia që të ketë një takim të ndërmjetësuar nga presidenti francez. Të dielën ata shpërndan në rrjetet sociale postimet për takime me udhëheqës botror duke veçuar përshëndetjen me presidentin amerikan Donald Trump. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi tha se ka falendëruar presidentin Trump për mbështetjen amerikane për Kosovën dhe rolin e saj vendimtar për lirinë, pavarësinë dhe shtetëndërtimin e saj. Në këtë periudhë të rëndësishme për Kosovën ishte inkurajuese të dëgjojë se presidenti Trump mbështet 100% ndarritjen e një marrëveshje ligjërisht të detyrueshme ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, shkroi ai. Presidenti serb tha se ka marrë lëvdrata nga presidenti amerikan për popullin serb, ndërsa i kushtoi vëmendje të posaçme takimit të tij me kancelaren gjermane Angela Merkel, e cila është më zëshmja deri tash kundër ideve për ndryshimin e kufive në procesin e normalizimit të marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Në një njoftim të zyrës së tij thuhet se presidenti serb ka informuar kancelaren Merkel për rrjedhën e bisedimeve me Kosovën, duke vënë theksin tek taksa shtesë vendosur nga Kosova ndaj mallrave nga Serbia dhe Bosnia-Hercegovina. Ishte kjo taks që mbizotroi takimin e fundit ndërmjet presidentit të Kosovës Hashim Thaçi dhe presidentit serb Aleksandar Vučić, i cili tha se nuk do të ketë vazhdim bisedimesh derisa ajo nuk hiqet. Të martën qeveria e Kosovës vendosi taksën në shenjë kundërshtimin ndaj, siç u tha, fushatës agresive të Serbisë ndaj shtetësisë së Kosovës. Serbia vazhdon të kundërshtojë pavarësinë e Kosovës që u shpall në shkurt të vitit 2008 me mbështetjen e Shteteve të Bashkuara dhe vendeve kryesore të Bashkimit Evropian, por ajo është përfshirë në një proces bisedimesh për normalizimin e marrëdhënieve me Kosovën, që është kusht për integrimet evropiane të dyja palëve. Por procesi i bisedimeve që u vënë në hijen e ideve për ndryshime kufish, por ngecë me gjithë paralajmërimet si fillimi i vitit të ardhshëm, do të dojë të ishte periudha përmbylljes së një marrëveshje ndërmjet të dyja vendeve. Për Zërin Amerikës, Besim Abazi, Paris. Në zhvillime të tjera, autoritetet gjetën 14 trupa të tjerë të vdekur të shtunën, pasi një zjarr i madh shkatroi një komunitet të Kalifornisë Veriore, duke e çuar në 25 numrin e të vdekurve nga zjarret atje. Autoritetet kanë shpallur gjendjen e jashtëzakonshme në veri të Kalifornisë për të ndihmuar në lehtësimin e përpjekjeve të shpëtimit. Sherifi i Sharkut Butte, Cory Honia, tha se viktimat u gjetën të vdekur brenda ose jashtë shtëpive apo makinave të tyre. Sot u gjetën 14 trupa të tjerë dhe tani numri i jetëve të humbura për ne është 23. 4 prej tyre u gjetën në zonën Concal, 2 prej të cilëve ishin në makina dhe 2 brenda në shtëpitë e tyre. Përveç kësaj, u gjetën 10 trupa në zonën Paradise. Njoftimi të shtunën e çon në 25 numrin e njerëzve që kanë vdekur gjatë këtyre zjarreve në Kaliforninë Veriore dhe ato jugore. Zyrtarët thanë se zjarri në zonën Campfire është bërë më shkatruesi në historinë e shtetit dhe i treti më vdekjepruesi. I gjithë qyteti luksoz i Malibus është evakuuar dhe një vend historik ku filmoheshin filmat western është shkatruar pas shpërthimit të zjarrit. Vatra e zjarrit Woolsey po kërcënon rreth 75.000 shtëpi në rrethin Ventura në veriperëndim të Los Angelesit. Kalifornia ka shpallur gjendje të jashtëzakonshme në pjesën veriore të shtetit për të ndihmuar në lehtësimin e përpjekjeve të shpëtimit në atë që ka qenë një nga vitet më të këqija për zjarret në shtet. Zyrtarët i kanë bërë thirrje njerëzve të mos kthehen në shtëpitë e tyre derisa të jepet drita jeshile nga autoritetet. Autoritetet e shtetit të Floridas urdhëruan të shtunën rinumërimin elektronik të votave të zgjedhjeve kontestuese për senat dhe për guvernator, pas akuzave për mashtrim nga kandidatët. 18 vjet pasi Florida ishte në qendër të një betejë për presidencën amerikane, ky shtet përsëri tërhoqi vëmendjen e amerikanëve pas zgjedhjeve të së martës, të cilat nuk vendosën në mënyrë të qartë fituesin e garave për senator dhe guvernator të shtetit. 67 distriktet të Floridës kishin afat deri të shtunën në mesditë për të dorëzuar rezultatet një zyrtar të zgjedhjeve. Ligji i shtetit thotë se automatikisht duhet të ketë rinumërim elektronik të votave nëse dallimi mes kandidateve është më i vogël se 0.5%. Sekretari i shtetit në Florida, Ken Dessner, lëshoi urdhrin zyrtar për rinumërimin e votave pak kohë pas afatit përfundimtar të numërimit të votave.
Pas përfundimit të numërimit të votave, gara për senator mes guvernatorit republikan e largim Rick Scott dhe demokratit Bill Nelson ishte shumë e ngushtë. Kandidati republikan Rick Scott ka një epërsi prej vetëm 12.562 vota nga gati 8.2 milion vota të hedhura, një diferencë prej vetëm 0.15%. Kandidati demokrat për guvernator Andrew Gillum, i cili të martën pranoi humbjen, ndryshoi qëndrimin e tij të shtunën. Po zëvendësoj fjalët e mia të pranimit të humbjes me një thirrje pa kompromis për numërimin e çdo vote. Në një deklaratë të publikuar të shtunën, sekretari i shtetit i Floridës, Dexter, tha se rezultatet e rinumërimit elektronik duhet të publikohen më 15 nëntor në orën 15. Presidenti Trump nuk ishte i kënaqur me këtë zhvillim dhe shkruajti në Twitter nga Franca: "Përpjekje për vjedhjen e zgjedhjeve të mëdha në Florida, ne po ndjekim nga afër situatën." Në 10 nëntor, në New York u mbajt ceremonia për riadhëzimin e eshtrave të Mitat Frashërit, personalitetit të shquar kulturor dhe politik shqiptar. Eshtrat e tij u nxorën në një ditë më parë nga vareza Ferncliff e qarkut Westchester, u preshin që nga viti 1949 dhe të shtunën u çuan në qendrën Nën Tereza të kishës shqiptare që ndodhet pranë varezës për ceremoninë e përcjelljes. Siç njofton nga New Yorku kolegu ynë Ilir Ekonomi, eshtrat do të nisen për në Shqipëri më 12 nëntor. Shqiptarët e Amerikës i dhanë lamtumirën e fundit Mitat Frashërit, personalitetit shumë dimensional, të njohur me emrin e letrave Lumos Skëndo. Ceremonia solemne u mbajt të shtunën në qendrën Nën Tereza të kishës Zoja e Shkodrës në New York. Eshtrat riadhësohen me vendim të Këshillit të Ministrave të Shqipërisë të marrë në korrik të këtij viti, pas një propozimi të bërë nga studiuesi i Mitat Frashërit, Uram Butka, dhe Instituti Lumos Skëndo që ai drejton. Ka qenë një punë e gjatë, ka qenë një punë bashkëpunuese me qeverinë, me institucionet amerikane, me të gjithë komunitetin shqiptar. Kemi kontaktuar një numër të madh individësh, organizatash në New York, në Washington, në Detroit, në Boston, në mënyrë që të gjenim të gjithë informacionin e duhur, që ta kthenim Mitatin jo thjesht në një moment caktuar, por ta kthenim atëherë kur të gjithë bashkë festonim një nga ngjarjet më të rëndësishme, 110 vjetorin e Kongresit Manastirit, dhe menduam që kjo të ishte një nga pikat kulminante të vitit Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Kthimi i Mitat Frashit ka rëndësi historike, jo vetëm për vlerën e tij historike dhe kulturore, se ka një pasuri të jashtëzakonshme kulturore, historike dhe politike, por edhe për faktin se është anatemuar, është përbaltur, është quajtur kriminal bashkëpunëtor me pushtuesit dhe instituti jonë jo vetëm që e boton veprën e tij të plotë në 14 vëllime, por njëkohësisht u bë dhe nismëtar për kthimin e eshtrave të tij. Kam qenë shumë i emocionuar mbrëm kur u ndodha përpara varrit të Mitatit. Bashkëpunëtorit të ngushtë edhe të Timetit, Safet Butkis, kanë qenë bashkëpunëtor të një ideje të madhe, luftëtar të një ideje të madhe, por që të dy, njeri u vra nga komunistët, tjetri iku nga Shqipëria. Sot është një ditë e shenjtë, mu të them, një ditë historike, që me iniciativën e kryeministrit Edi Ramës, që e mori, nuk ka qenë dhe lehtë, por ka marrë një vendim që unë për veten time dhe të gjithë shqiptarë mendoj dhe dëshiroj që të jetë ditë që duhet të jemi krye lart për këtë ditë, këtë vendim patriotik që eshtrat e këtij njeriu të kombit të shkojnë në dheun e vet, në kombin tonë, në adhin në Shqipërinë e shqiptarëve. Në ceremoni u shfaq një dokumentar që shpaloste jetën e Mitat Frashërit në përmasat e shumta të saj. Qysh në moshë të re, Mitat Frashëri u bë ndër njerëzit e shquar që ndihmuan në krijimin e alfabetit modern të gjuhës shqipe dhe ishte ndër firmëtarët e pavarësisë në Vlorë. Ai njihet edhe për bibliotekën dhe librarinë e tij të madhe, Lumos Skëndo. Biblioteka Kombëtare, duke trashëguar bibliotekën e Lumos Skëndos, u bë dhe zotërusja
e një pasurie, e një biblioteke shumë dinjitoze albanologjike, ndër të cilat do të thoja shkëlqen me krenari Inkunabula e Papa Piu të dytë, një vepër e rrallë, me sa dim ne vetëm 7 kopje ekzistojnë në botë dhe një pikërisht në një gjendje shumë të mirë të mbërmbajtur e kemi në bibliotekën kombëtare. Është një vepër në cilën Papa Piu shkruan edhe për qendresën e Arbrit dhe për Skënderbeun dhe për gjithë atë dinjitet të luftës kundër pushtuesve osman. Në faqen e fundit të Inkunabulës është e shkruar me laps vendi dhe shuma e parave që Lumo Skëndo ka shpenzuar në Torino për të blerë këtë Inkunabul. Mos gaboj janë rreth 450 franga ari, që të kuptoj me çfarë pasioni dhe me çfarë dashurie akumulonte gjithë dijen për albanologjinë dhe për Shqipërinë. Në ceremoni përpara arkivolit të mbështjellë me flamur të qëndisur me dorë, qëndronin pjesëtarë të familjes, përfaqësues nga Shqipëria, pjesëtarë të 4 komuniteteve fetare dhe njerëz që dëshironin të shprehnin respektin e tyre për Mitat Frashërin. Ju falenderoj gjithë ata që kanë bërë të mundur këtë event, për kthimin e eshtrave të Mitat Frashërit në Shqipëri, që ju realizua po i shkon në vend amaneti, që të prehet në tokën shqiptare. Ju falenderoj gjithët. Federata Pan-Shqiptare Vatra zyrtarisht vendosi të mos merrte pjesë, edhe pse antarët e saj erdhën privatisht në ceremoni. Kryetari i Vatrës, Dritan Mishto, i shpjegoi kështu arsyet për zërin e Amerikës. I vetmi shqetësim që kishte Federata Pan-Shqiptare Amerikës Vatra është që kthimi i eshtrave të Mitat Frashërit, të gjeniut kombit, të shërbestarit kombit, të njeriu me një orientim shumë të kristalt, shumë të qartë perëndimor, i cili përveç rolit të tij në letërsinë, në gjuhësinë shqiptare ka padyshim edhe peshën e tij politike, mendimin e tij politik ta themi, do donim që të shoqërohej pra ky kthim me një vlerësim të plotë të figurës së Mitat Frashërit, jo një vlerësim i cunguar. Ndaj mendojmë se Federata Pan-Shqiptare Vatra sërish do të mbajë të njëjtin qëndrim që figura Mitat Frashërit t'i përçohet shqiptarëve, brezëve të ardhshëm e plot dhe e pacinguar, sepse në fundit koha provoi që Shqipëria, të cilën besonte Mitat Frashëri, do të ishte shumë herë më e mirë se sa Shqipëria që ne kishim për dekada të tëra. Tomas Frashëri, kreu i sekretariatit për organizimin e vitit të Skënderbeut, kishte ardhur në ceremoni si përfaqësues i qeverisë shqiptare. Në Tiranë do të ketë tashmë banesën e mbrame një nga shtetarët e mëdhenj shqiptar. Kthehet dhe insistoi dhe këmbgul këtu, jo vetëm kryetari i Kongresit të Manastirit, por gjithnjëherësh edhe shpirti i lëvizjes nacionaliste shqiptare, kryetari i Komitetit Shqipëria i Lirë dhe ideatori i ballit kombëtar. Kthehet publicisti, historiani, poeti, filantropi dhe albanologu, kthehet një shërbestar i kombit. Ky nuk është fare një problem as politik, as partijak, as privat, as familjar. Janë gjithë shqiptarët që duan këtë ai që të prehet përfundimisht, jo aty në të baltën që shkelesh me këmbë, por në lartësinë e kodrave të liçenit në cilën shikon Shqipëri dhe shqiptarët në krah të vëllezërve Frashërit të Konicës. Mitat Frashëri ishte një luftëtar kundër komunizmit. Ai iku nga Shqipëria në nëntor 1944 me mbarimin e luftës dhe më vonë krijoi Komitetin Shqipëria e Lirë, që do ta kishte qendrën në Shtetet e Bashkuara. Kthimi i eshtrave të Mitat Frashërit në Shqipëri shënon edhe një përmbushje të dëshirës së tij për të prerur në vendlindje. Ka ardhur koha që ne të shohim përpara. Duhet të krijojmë kushte që Shqipëria mos të jetë vendi tek i cili shqiptarët kthehen vetëm për të prerur, por duhet të krijojmë kushte që shqiptarët mos të ikin më fare nga Shqipëria. Mitat Frashëri mendoj se është një figura kryesore, një nga patriotët realisht, nga patriotët më të shquar që ka patur Shqipëria, dhe fatkeqësisht është hedhur shumë balmi Mitat Frashëri. Skulptori që realizoi bustin e Mitat Frashërit që do vendoset në Tiranë, përdori një shprehje shumë domethënëse. Tha që bustin e Mitat Frashërit e kemi bërë me baltën. Dhe diku dhe me baltën që është hedhur mbi Mitat Frashërin në këto vite. Arkivoli Mitat Frashërit u përcoll me duar tërkitje në pritje për të nisur në Shqipëri më 12 nëntor. Ceremonitë e rivarimit të tij në Tiranë do të mbahen më 14 nëntor. Për zërin e Amerikës, Ilir Ekonomi, New York.
Në Shqipëri, sistemi arsimor sipas një studimi të fundit po has vështirësi të shumta nga shkollat e dëmtuara deri tek rrushfetet për mësuesit. Studimi thekson punësimin e mësuesve me mbështetje politike, favorizimin e nxënësve dhe plagjaturat e diplomave. Korrespondenti Liriana Golli njofton nga Tirana. Një studim i fundit i Fondacionit Mary Ward Loreto mbi etikën në sistemin arsimor zbuloi gjendjen e rëndë në gjitha nivelet e shkollave shqiptare deri në universitete, duke nisur nga mjediset e papërshtatshme në shumë shkolla dhe deri te blerja e notave dhe diplomave. This research has revealed the most shocking results of high-level lack of ethic and corruption in the system. Ky studim gjeti një nivel shumë të lartë dhe shqetësues të mungesës së etikës dhe korrupsionit në sistemin arsimor, tha Imelda Pol, një përfaqësuese e fondacionit. Albania in many parts of the country, especially in the mountains and the rural regions where many children are attempting to go to school. The buildings are still pre-19th century. Në shumë pjesë të Shqipërisë, kryesisht në zonat malore, ka shkolla mjaft të dëmtuara që ngjajnë si të shekullit 19 dhe nuk janë riparuar kur. There are windows missing in the classrooms. It's very, very cold in the winter and children. Kurset e jetesës në to janë shumë të këqija, mungojnë dritaret, klasat janë shumë të ftohta në dimër, askush nuk mund të heqë palltot, tualetet janë të shkatruara dhe larg çdo kushti njerëzor. Për mësuesit problemet janë akoma më të mëdha. So often teachers have to vie with even money to buy their jobs in some areas. Mësuesit pohuan në anketa se i blejnë vendet e punës dhe se ata ndryshohen sa herë që ndryshojnë qeveritë, të cilat i detyrojnë ata të marrin pjesë për veprimtari politike. Teachers lose their dignity, they lose their sense of pride. Kjo i pengon mësuesit në punën profesionale, u humb dinjitetin dhe ata humbin ndjenjën e krenarisë. Studimi ka përfshirë gjithë vendin dhe problemet janë të shumta, duke nisur nga mungesa e dinjitetit dhe respektit si nga mësuesit dhe nxënësit dhe deri tek rrushfetet midis tyre. The children are often in situations where it's a case of nepotism and even they have to win favor from the teachers through gifts, even money. Nxënësit përballen me nepotizëm dhe favorizime për nota më të mira në këmbim të dhuratave dhe parave dhe mësuesit i kërkojnë këto bakshishe që nga një vend më i mirë në tryezat e klasës deri tek notat në provime, thot zonja Pol. Kultura e ndëshkimit është gjithashtu jo etike sepse notat përdoren si dënim për ata që kundërshtojnë gjendjen. Ndërsa në gjitha nivelet shkollore deri në universitete janë shumë të përhapura praktikat e kopimit dhe plagjarizmit, thuhet në studim, blerja e teksteve të gatshme për diploma dhe detyra kursi. Për Zërin e Amerikës, Liriana Golli, Tiranë. Disa ndërmarrje të sektorit privat po ndihmojnë të rinjtë e komunitetit shqiptar në Maltëzi që të punësojnë duke ndikuar dukshëm në parandalimin e migrimit të tyre në vendet perëndimore. Korrespondenti i Zërit Amerikës, Ali Salaj, ka përgatitur kronikën. Disa ndërmarrje private po ndihmojnë në parandalimin e migrimit të të rinjve nga vendlindja e tyre dhe po përmirësojnë në mënyrë të ndjeshme mirëqenien sociale. E tillë është edhe ndërmarrja private Luksall nga Tivari, ku gjendet të punësuar me 10 punëtorë të komunitetit shqiptar nga zona rurale anës Malit, komuna Ulqinit, nga rajoni i Krajës, por dhe nga zona e bashkisë së Shkodrës. Të rinjt të rrinë këtë vend, të punojnë këtë vend dhe të ecin përpara të gjithë së bashku si shqiptar, por kushtet për dike janë ma pak voliqme, dike ma shumë, por në këtë aspekt ne si ndërmarrje në mundu shumë. Punëtorët nga zonat e ndryshme shqiptare janë të kënaqur me kushtet e punës, por edhe me pagat që marrin në këtë ndërmarrje. Vi nga Shqipëria, punoj këtu në Tivar dhe arsyeja sepse ne kemi ardhur në Tivar është pagesa në Shqipëri, papunësia, shumë arsye tjera. Mirë për ne këtu kemi ardhur dhe punojmë, kemi rrogat e kemi më të mira, jemi më mirë, atëherë kushtet e kemi të mira, jemi kënaqur nga kushtet që na kanë kriju për nart dhe jemi aq më shumë kënaqur sepse punojmë në shqiptar dhe në treva shqiptare. Këto janë arsyet që ne punojmë këtu në Tivar. Na jena të kënaqur me kushtet e punës këtu, domethënë kena bashkëpunim me firma tjera, kena punëtor nga Shqipënia, nga vendi jon, na jena dalëm nga një vendi prej Krajit, Moriqinal, edhe jena të kënaqur me kushtet tona, me kushtet punës këtu. Ndërmarrja është duke zgjeruar aktivitetin e vet dhe duke shtuar kapacitetet, gjë e cila parashikon edhe rritjen e fuqisë punëtore. Nëse vazhdon me këtë avaz sikurse tash jemi duke punuar,
Ma merr mendja që fuqia punëtore do të rritet sepse kërkesa e mbulimit të punëve është e madhe dita ditës, kështu që nëse arrijmë që të zgjerohemi me plane tjera edhe jashtë malit zi, pa marrë parasysh se në cilin shtet, normalisht që vetë puna kërkon edhe rritjen e fuqisë punëtore. Luksall është ndërmarrje me një rol të rëndësishëm në shëdhimin e ekonomisë në Maltëzi, e cila po depërton edhe në tregun ndërkombëtar. Sa i përket tregut ndërkombëtar, ne kemi punuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, gjithashtu kemi pas kërkesa edhe në Evropë, por kushtat tash për tash mendojmë që në të ardhmen do të kemi afarista edhe në Evropë edhe me tutje. Ndërmarrjet private janë duke luajtur një rol të rëndësishëm në shëdhimin ekonomik. Ato janë burimi kryesor i krijimit të vendeve të reja të punës, duke ndihmuar shëdhimin e qëndrueshëm në këtë zonë. Për Zërin Amerikës nga Tivari, Ali Salej. Një hapësirë e gjelbër e vogël mund të sjellë ndryshime të mëdha në lagjet e rënuara të një qyteti, thot një studim i kohëve të fundit në Filadelfia. Korrespondenti i Zërit Amerikës Steve Baragona ishte në qytetin ku kryej studimi, i cili arri në përfundimin se tjetërsimi i sipërfaqeve të lira në parqe të vogla redukton krimet dhe ul depresionin, kryesisht në zonat me të ardhura të pakta. Lagjet e Filadelfias kanë afro 40.000 ngastra të tilla, secila prej tyre është magnet për krime të mëdha apo të vogla, thot Keith Green me shoqatën e hortikulturës në Pensilvani. It sets itself up for dumping like this. It's really not safe. Hidhen plera dhe mbeturina nuk është vend i sigurt për fëmijët që jetojnë për qark. Kushdo mund të fshehet pas shkureve dhe pemëve apo të fshehet drogë. Drugs in here. Mjekja e urgjencës Gina South thot se ndërsa po trajnohen në Universitetin e Pensilvanisë, ajo trajtonte individ nga lagjet e prekura nga krimet dhe droga. We took care of a lot of shooting victims and did a great job. Trajtuam shumë të plagosur nga armët e zjarrit, por bëm pak ose asgjë për të menduar se cilat ishin shkaqet e krimeve. As shooting victims to us in the first place. Hulumtimet e zonjës South zbuluan se mjedisi i lagjeve të rënuara ndikonte tek shëndeti mendor i banorëve. Dihen të stigmatizuar dhe të lënë pas dore, ata përjetonin shumë emocione negative si depresioni, ankthi dhe frika. Ajo thot se i erdhi në mendje ndikimi që mund kishte ndryshimi i mjedisit, ndërsa studioi programin Philadelphia Land Care, të drejtuar nga Keith Green. Ai punson kopshtarët lokal për të pastruar ngastrat, mbjellur pemë dhe bar, kositjen e barit 2 herë në muaj dhe rrethimin e tyre me gardhe dhe dyert që mirpresin vizitorë. Studimi gjeti se të rraurat e zemrës u zvogluan për kalimtarët pranë këtyre parqeve jeshile të sistemuara në krahasim me më parë. Ulumtimi gjeti se edhe depresioni ra afro 40% për kalimtarët pranë parqeve të gjelbra dhe të sistemuara, po ashtu edhe krimet ranë me 10%. Rezultatet tona ishin më të theksuara kryesisht në lagjet më të varfra të qytetit. Kjo lë të kuptohet se mund të ketë lagje të caktuara ku rregullime të tilla të mjedisit mund të kenë ndikim më të madh. Sheila Parker, që ka vite që jeton në atë zonë, thotë se ndryshimet kanë bërë dallime tek shëndeti mendor i banorëve. Njerëzit sapo dalin nga shtëpia shohin vetëm mbeturina dhe ferra të paprera. Kjo ndikon shumë tek mendja. Sistemimi i parqeve ka qenë shumë i dobishëm për mua. Keith Green vuri re se si programi i tij po ndryshonte lagjet. Ai thotë se tani njerëzit frekuentojnë parqet e gjelbëruara. I saw that, but then when you start to throw these numbers like, gun violence is going down and Ndjehesh mirë kur vëren se dhuna me armëzjarri po bie dhe njerëzit janë frekuentues të këtyre parqeve të vogla dhe të gjelbra. More in certain sections of, Philadelphia, you just be like, wow. Ai thotë se zyrtarë nga mbar vendi e telefonojnë me pyetjet se si një hapësirë e vogël e gjelbëruar mund të ndihmojnë në ringjalljen e lagjeve. Ishin këto materialet e përgatitura për ditarin e sotëm. Ditari mund të ndiqet drejt për drejt në faqen e internetit zëriamerikës.com, si dhe në Facebook. Natën e mirë dhe mirupafshim.